Po duket se dhe autoritetet serbe kanë qëndrimet të ndryshme, një herë për terrorizëm, një herë për mbajtje dhe prodhim lëndësh narkotika. Artani ka pas kokra të kokës, kokra që për kokë dhimbje, më thonë, pilulat të shëndetësisë, të cilat ata janë munduar të ngjesin akuzën për prodhim të lëndëve narkotike. Po kur ato janë faktuar nga shteti norvegjez se Artani mjekoi dhe janë ishin të gjitha me recetë. Kur apo është puna e medikamenteve, atëherë ata e thyen akuzën në terrorizëm. Është pa imagjinueshme fiskulturat që ata bëjnë për të arsyetuar gjithçka, për të dalë në rolin e tyre si të drejtë, por faktikisht ata kanë marrë jetën e një djali të ri, i cili thjesht demonstronte ndjenjat e tij kombëtare në veturën e tij, në trupin e tij, ashtu si shumë serb demonstrojnë për Kosovë me flamurin e tyre. Edhe sot që ne flasim, edhe momentalisht ata në për flamurin, në për fshatrat e tyre nxjerrin flamurin kombëtar dhe ne flamurin kombëtar serb dhe ne nuk i kemi bezdisur asnjëherë. Madje ata kanë shku deri në ekstrem në për festat e tyre që vijnë në Kosovë me tatuazhe provokuese, me thirrje, me këngë nacionaliste, ne i ruajmë ata. Gjithsesi një